Jemi këthyrë sërishë së bashku në transmitim të drejt për drejt, mirë se erdhët në televizionin Kombëtar Klan News në orën 20, si çdo mbrëmje është ora e bisedës së ditës për të folur në fakt për disa zhvillime ndërkombëtare sonte që kanë të bëjnë me një thirrje të kryeprokurorit të gjykatës penale ndërkombëtare Karim Khan për urdhër arreste që kanë të bëjnë me drejtuesit kryesor të luftës në Izrael dhe në Hamas, por ajo që ka marrë më tepër vëmendje është kërkesa për një urdhër arrest ndaj kryeministrit të Izraelit dhe njëkohësisht drejtuesit të luftës për këtë shtet Benjamin Netanyahu. Për të diskutuar gjitha këto zhvillime së bashku edhe me dyshimet dhe hetimet mbi vdekjen e presidentit të Iranit Ebrahim Raisi, më bashkohet në një komunikim të drejtë për drejtë koloneli i njohur Çlirim Toci. Zoti Toci, mirëmbrëma, kënaqësi që po flasim së bashku në Klan News. Mirëmbrëma, ju faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi ime. Do doja tani sa fillimisht me këtë kërkesë për urdhër arrest që ka lëshuar pra pikërisht kryeprokurori i gjykatës ose që ka bërë thirrje të lëshohet kryeprokurori i gjykatës penale ndërkombëtare. Cila është vlera e tyre duke marrë parasysh se jo të gjitha shtetet e njohin këtë gjykatë dhe si mund të ndryshojë kjo raportet e luftës, kolonel? Po, është e vërtet, jo të gjitha shtetet janë pjesë e kësaj gjykate ndërkombëtare, e cila është me vendodhjen në Hag të Hollandës. 124 vende e njohin këtë gjykatë, por konkretisht për shembull Izraeli, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Irani, Katari, Rusia dhe Kina dhe një numër të tjerë shtetesh nuk e njohin vërtetën e kësaj gjykate. Po cila do të jetë ndikimi i këtij vendimi nëse do të miratohet? Karim Khan dje ka lajmëruar për lëshimin e një urdhë arresti jo vetëm për Netanyahu, por edhe për ministrin e tij të mbrojtjes, por njëkohësisht edhe për disa komponente të Hamasit. Ndikimi i këtij të urdhri, nëse do të miratohet, koha e miratimit kërkon për 2 muajsh, nuk ka ndodhur në të shkuarën që të mos jetë miratuar një urdhë i lëshuar nga prokuroria e përgjithshme ose nga ai që udhëheqte organizatë, por të shohim se çfarë ndodhi. E para, mund të kufizojë lëvizjen e zotit Netanyahu dhe të ministrit të tij të mbrojtjes në vendet e ndryshme të botës, konkretisht në vendet e Bashkimit Evropian. Por megjithatë, gjatë orëve të fundit ne kemi parë një reagim të disa vendeve europiane, duke përfshirë edhe këtu para disa orësh kryeministja për shembull e Estonisë deklaronte që ishte kundër këtij vendimi dhe nuk mund të ndërtohen, thoshte kryeministja e Estonisë këtu, paralele ndërmjet një qeverie të zgjedhur demokratikisht siç është qeveria e Netanyahut dhe një organizate terroriste siç është organizata Hamasit. Kjo është një reformë që mund të ndikojë. Forma e dytë është ky vendim, nëse do të miratohet nga kjo gjykatë ndërkombëtare, Netanyahu nuk mund të arrestohet për arsye se Netanyahu gëzon imunitet. Kemi disa raste të tilla, një nga rastet më konkrete është në Afrikë, konkretisht me ish presidentin e Sudanit Al-Bashir, i cili gjatë kohës së kryes së detyrës së tij, ai udhëtonte në disa vende të tjera, megjithëse kishte një urdhër arresti të organizatës ndërkombëtare për krime lufte, por nuk ishte në gjendje për ta arrestuar pasi ai gëzonte imunitet. E treta është reagimi i qeverisë së Izraelit, njëkohësisht duke përfshirë edhe eksponentë të tjerë që janë pjesë e qeverisë, kanë edhe opozitës së bashku kanë deklaruar që nuk e njohin të vendim e kundërshtojnë atë e quajnë si një vendim të qëllimshëm kundra Izraelit, i cili e lidh zoti Netanyahu do ta qonte ushtrinë forcat armatosura të Izraelit si një nga ushtritë që zbaton në mënyrë rigoroze të gjitha rregullat dhe ligjet ndërkombëtare, nuk do ta njohim veprimin e saj pasi dihet që Izraeli nuk është pjesë e kësaj gjykate dhe kjo gjykatë nuk ka asnjë lloj kompetence në territorin e Izraelit. Netanyahu do të deklaronte që ne në Izrael do të zbatojmë vetëm ligjet e shtetit tonë. Kolonel, si ndikon, pavarësisht faktit të ndikimit, po themi të drejtë për drejtë tek arrestimi, po ose jo, vendet që e njohin apo që nuk e njohin këtë gjykatë për kryeministrin e Izraelit Benjamin Netanyahu? Si ndikon, çfarë do të ndryshojë tek mënyra se si ai do ta zhvillojë luftën apo edhe tek figura e tij edhe brenda Izraelit, sepse duhet thënë për të atyre që e mbështesin ka patur shumë që e kanë kundërshtuar, madje ka patur edhe protesta në Tel Aviv apo në zona të tjera kundër tij? Po është vërtet, ka pasur shumë zëra kundër mënyrës se si ose përqasje se si zoti Netanyahu është duke ke ndjekur në lidhje me Gazën. Por këto zëra janë thjesht me mënyrën dhe formën e tij të menaxhimit të situatës ose krizës në Gaza, por orët e fundit ka pasur një unitet ndaj këtij urdhri, qoftë opozitës e cila është në drejtimin e Izraelit, por edhe të opozitës. Njëkohësisht do të shikojmë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
ju e keni njoftuar pak më parë qëndrimin e zotit Biden, por ju njoftuat edhe qëndrimin e sekretarit të jashtëm të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, zoti Blinken, që e kundërshton të mënyrë të prerë. Biles para 2-3 ditë, zoti Blinken do të kritikonte ushtrin izraelite për mos ndihjen ose zbatimin e ligjeve ndërkombëtare gjatë veprimeve luftarake në këtë rajon, pra në rripin e Gazës. Pra po ta shohim sot, kemi një qëndrim të unifikuar, jo vetëm të politikës amerikane, jo vetëm të spektrit politik në Izrael, por edhe të nëse themi edhe kongresmenë republikan, disa kongresmenë republikan, bidis një kongresmen republikan, i cili është mbështetës i flakit Trumpit dhe mendohet që të jetë, mund nuk më kujtohet në emri tani, të jetë nëse zoti Trump do të fitojë, mund të jetë sekretari i brendshëm i tij, do të thoshte që ky vendim i këtij prokurori është kundra interesave të Izraelit. Nëse ky është kundra interesave të Izraelit, do të thotë që ky është kundra interesave tona. Pra ne e kundërshtojmë me forcë të vendim. Është përqendruar sigurisht tek Izraeli për shkak të rëndësisë që ka kryeministri Benjamin Netanyahu, po një kërkesë e tillë është kërkuar edhe për liderët e Hamasit, pra e organizatës Hamas që ka sulmuar në 7 tetor Izraelin dhe më pas Izraeli është kundërpërgjigjur duke bërë gjithçka bërë gjatë këtyre muajve. Po në raport me Hamasin dhe me pjesëtarë të tjerë të organizatës, si ndikon një kërkesë e tillë? I dobëson ata, i forcon ata, ose mund të ndodhë për shembull që nuk janë dakord për vendet e mëdha, Perëndimi, Biden, Shtetet e Bashkuara, vendet e tjera, nuk janë dakord për Izraelin që të lëshojnë në rrethet e tilla, për Netanyahu, po mund të jenë dakord për liderët e Hamasit, për të cilët i kanë akuzuar që në fillim se kanë sulmuar pa të drejtë Izraelin? Biles nga Perëndimi ka një reagim të tillë që zotria Karim Khan pas 7 tetorit të vitit të shkuar ka qenë disa ditë bashkë me një staf të tërë në territorin e Izraelit ose në vendet ku Hamasi kryesulbet dhe bëri pengmarrje në një numër të caktuar qytetarësh për të mbledhur fakte dhe për të ngritur akuza kurrë në një numër mbi drejtuesit të Hamasit, qoftë ata ushtarak edhe politik. Por një nga reagimet më të forta është sepse kjo ka bërë paralele, pra ka vendosur Netanyahu në një nivel me udhëheqësit politik dhe ushtarak të Hamasit, por njëkohësisht duhet të dim ka vendosur Netanyahu në një nivel edhe me presidentin e Federatës Ruse se zotin Putin, pasi edhe zoti Putin është akuzuar dhe për të është një lëshuar një urdhër arresti, është ndërkombëtar për krimet e luftës që ushtria ruse është akuzohet në Ukrainë. Por për Hamasin dhe për udhëheqësit e saj politikë dhe ushtarak nuk do të ketë një ndikim shumë të madh, pasi nuk ka pasur një reagim nga ana e tyre. Hamasi nuk do të shkaktojë në një mungesë lëvizje ose lirie veprimi, pasi Hamasi më shumë veprimet e tyre, po qoftë politike, diplomatike, por edhe për të marrë mbështetje ushtarake për veprimet e tyre terroriste në rripin e Gazës apo në territorë të tjera të Palestinës apo në jugun e Libanit, e ka bërë vetëm në Federatën Ruse, në Iran edhe në Kinë. Këto janë edhe vendet të cilat pak a shumë në mënyrë të drejtë për drejtë apo indirekte mbështesin këtë fraksion të palestinezëve në rripin e Gazës. Dhe këto janë këto tre vende që unë përmenda janë dhe vende që nuk e njohin autoritetin e gjykatës ndërkombëtare për krime lufte. Është qartë. Dhe për të folur pak edhe për Rafahun, kolonel, sepse ka patur një zotim nga kryeministri Benjamin Netanyahu për të futur atje pavarësisht çdo kushti dhe se asaj se çfarë paralajmërohet në fakt një katastrofë humanitare, por nga ana tjetër Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndryshe si që ka ndodhur në operacionet të tjera, nuk e mbështesin në këtë rast Benjamin Netanyahu, pavarësisht se ky fundi ka deklaruar që edhe të vetëm ne do ta vazhdojmë diçka të tillë, duke nënkuptuar sipas tij çrënjosjen përfundimisht të Hamasit. Sa i vështirë është një operacion i tillë, pse është duke u kundërshtuar me shumë forcë nga Perëndimi, ndryshe nga operacionet të tjera që edhe ato kanë padur pasoja të rënda tek civilët në Gaza? Po kjo është situata në këtë qytet, në jug të rripit të Gazës, është tepër e vështirë pasi bëhet fjalë për një numër të madh njerëzish që janë përqendruar në këtë rajon jugor për të shpërtuar veprime luftarake të Izraelit dhe Hamasit. Kjo e bën të vështirë veprimin e forcave të Izraelit dhe me të drejtë është kundërshtuar edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga një numër vende është perëndimore. Pasi përfshirja e Izraelit me forcat armatosura do të shkaktonte humbje
jetës civile, siç ka ndodhur edhe gjatë këtyre muajve të fundit që nga 7 tetor i vitit kaluar. Por kjo është një nga arsyet kryesore. Megjithatë, Izraeli ka kundërshtuar këtë që mund të jetë përfshirë në vrasje të individëve të pafashëm, të civilëve, dhe pasi në disa raste e ka justifikuar këtë veprim duke thënë që Hamasi po i përdor civilët të pafashëm si mburoja njerëzore për të shpëtuar veten dhe për të mbuluar ose kamufluar veprimet e luftarake kundër forcave të Izraelit. Kjo është një ran, por kemi në anën tjetër organizata jo qeveritare, re të cilët kanë lidhje me Kombet e Bashkuara, që gjatë hetimeve që kanë bërë kanë gjetur një numër sipas tyre, kjo kanë gjetur një numër të caktuar varësh masive me trupat e civilëve të pafajshëm. Dhe kjo është ajo që e ka bërë komunitetin ndërkombëtar dhe konkret edhe më në mënyrë të veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku në disa raste me sekretarin e saj të jashtëm Blinken i kanë çuar disa mesazhe, jo vetëm mesazhe, por sekretari Blinken ka zhvilluar disa vizita për një periudhë shumë të shkurtër në lindjen e mesme duke përfshirë disa e fundit ishte para disa javësh. Po, para disa javësh duke i kujtuar zotit Netanyahu që luftimet në Rafah në jug të Gazës nuk do të krijonin kushte të favorshme për një mbështetje të mëtejshme të veprimeve ushtarake të Izraelit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga numri i vendeve perëndimore, por edhe nga numri i vendeve të gjirit persik. Kemi disa vende të gjirit persik, një nga vendet e gjirit persik më që ka reaguar më shumë është Jordania dhe ndjekur nga Arabia Saudite, të cilët kanë kërkuar që Izraeli të ndalojë në mënyrë të mirëshme me veprimet dorëtarate dhe shkroi korridore humanitare për mbështetjen e popullsisë, pasi është shumë e nevojshme dhe kemi një numër, të cilët unë e di sa i saktë është, por në 800 mijë vet kanë marrë rrugën e emigrimit, nëse unë do ta quaj në thonjza, në drejtim të kufirit të Gazës me Egjiptin për të shpërtuar këtë sulme. E qartë, kolonel, ka bërë krime lufte Izraeli në Gaza? Kjo është e vështirë për ta thënë krimin e lufte, pasi duhet një numër i caktuar faktesh dhe argumentesh për të akuzuar një vend. Për të akuzuar një vend nëse ka bërë apo jo krimin e lufte, unë e thash pak më parë, për shembull zoti Karim Khan, i cili ka përgatitur një urdhër aresti për zotin Netanyahu, mendohet edhe për Hamasin, gjatë periudhës pas periudhës së sulmit të 7 tetorit, një ekip i tërë i tyre ka qëndruar për disa ditë për të mbledhur fakte, dhe në bazë këtyre fakteve çdo organizatë, duke përfshirë edhe këtë gjykatë ndërkombëtare, mund të akuzojnë Netanyahun ose se ndonjë eksponent tjetër për krimin lufte. Unë nuk mund ta them për momentin sepse kjo është një diçka që duhet bazuar në fakte për të akuzuar dikë që ka kryer krimin lufte apo nuk ka kryer krimin lufte. E njëjta përgjigje besoj vlen edhe për pyetjen po Hamasi në Izrael në 7 tetor apo edhe me të tjera sulmin që ka vazhduar më pas. Tani, po ta shikojmë si mas akuzave që zënë zoti Karim Khan, a i ka përgatitur dy akt akuza, një për zoti Netanyahu dhe ministrin e tij të mbrojtjes dhe një për tre udhëheqësit e Hamasit që janë udhëheqësit politik, po njëkohësisht dhe ata ushtarak. Dhe akuzat për Hamasin janë të bazuara në pengmarje, vrasje, përdhunime dhe forma të tjera të veprimeve dhe kriminale që kryen nga grupet ekstremiste apo terroriste siç është Hamasi. E dyta kundër akt akuza për shembull nga për zoti Karim Khan ndaj Izraelit dhe zoti Netanyahu është për veprime luftarake dhe vrasje në një numër të madh civilësh, për detyrimin e atyre për të detyruar këta forcë të grupe popullsie siç është palestinezët në rrugën e Gazës, të cilët të vuajnë skamjen dhe urinë, dhe e treta të mos lejimit të korridorëve të ndihmës humanitare që është një drejtë njerëzore çdo njeriu që të marrë ndihmat e para për të jetuar. E qartë, kolonel, opinioni publiku të rëndit në fakt nga aksidenti me helikopter ku udhëtonte presidenti i Iranit Ebrahim Raisi dhe gjithashtu 8 personat e tjerë të cilët fatkeqësisht të gjithë kanë gjetur vdekjen, po duke marrë parasysh faktin e situatës në të cilën ndodhet e gjithë gjendja pra midis Iranit dhe Izraelit, faktin që para disa javësh Irani guxoi, tentoi dhe sulmoi Izraelin pavarësisht se sulmi u neutralizua, ka patur shumë nga ata cilët nuk e kanë besuar, po themi ose kanë shkuar më tej duke hedhur dyshime se në fakt vdekja e presidentit të Iranit mund mos ketë qenë 100% aksidentale. Cili është mendimi juaj referuar edhe raportimeve që kanë patur media ndërkombëtare, gjithashtu edhe pamjeve nga vendi i ngjarjes?
Po ti referohemi media ndërkombëtare, media ndërkombëtare janë pak a shumë të kujdesme dhe të kujdesme në lidhje me aksidentin. Ata i referohen një deklaratë zyrtare të qeverisë së Iranit, e cila ky është një aksident, jo një veprim i qëllimshëm nga grupe të caktuara që mund të kenë interesa për të caktuara në lidhje me këtë ndekje, që mund të jenë grupe që mund të jenë veprojnë aktualisht në Iran apo edhe grupe të tjera që mund të veprojnë, mund të kenë baza që veprojnë nga jashtë. Pra ka spekulime të shumta, biles në mediat sociale ka shumë spekulime që përmendin jo vetëm grupe opozitare kundra shtetit islamik të Iranit, i cili drejtohet nga Ayatullah dhe konkretisht nga lideri suprem Ayatullah Khamenei, por ka edhe raste ku përmenden, unë nuk do të për arsye etike, pasi nuk ka asnjë lloj baze, asnjë lloj fakti në momentin që jetë përfshirë ndonjë shtet, ata përmenden edhe shtete perëndimore, me të cilin Irani nuk ka marrëdhënie të mira diplomatike ose nuk ka marrëdhënie diplomatike fare. Pra për momentin ne bëjmë fjalë në një vend i cili e ka të kontrolluar territorin në mënyrën më të rrept dhe dalja e informacionit nga ky territor është shumë e vështirë për të vërtetuar se është e vërtet apo jo që ky ka humbur jetën në një aksident e cila ka ndodhur për arsye të kushte atmosferike apo ka humbur jetën për arsye të një aksidenti të shkaktuar nga faktorë të jashtëm. Ka pasur raste edhe në të shkuar kur ka dy raste ku president ose drejtues të lartë në total kronë me sa lexova pak dje tek sa po e ndiqja. Po. O ka raste që kanë ndodhur dhe gjithë edhe këto aksidente kanë hedhur pyetje. Pra në këtë situatë ka disa pikpyetje në lidhje me këtë. Por për momentin, në mungesë të informacionit që kemi, kjo e bën të pamundur për të vërtetuar ose për të thënë që kjo është aksidentale për arsye të kushteve atmosferike apo është shkaktuar nga arsye të ndryshme të brendshme. E qartë. Ose... Ajo që i shtoi më tepër dyshimet kolonel ishin në fakt edhe mënyra se si usodh Irani apo qeveria atje për të vazhduar kërkimet në momentin që nuk kishte ende asnjë informacion as nga raisi, as nga ministri apo nga personat e tjerë. Madje edhe kërkimet dhe që ka ngjallur shumë reagime dhe dyshime në opinionin publik, edhe kërkimet për të gjetur pjesë të helikopterit apo më pas edhe trupat e tyre u bën me dron dhe me infrastrukturë nga Turqia. U lexua një farë neglizhence edhe nga vetë shteti për të kërkuar presidentin dhe gjithashtu persona që shoqëronin në aksidentin tragjik. Kjo në fillimet e para, burimet e qeverisë së Iranit thoshin që helikopteri për arsye të kushteve të vështira atmosferike gjatë kthimit të një vizite zyrtare në Azerbajxhan ka bërë një ulje të detyruar ose një ulje të fortë. Mm-hmm. Por doli më pas që kjo nuk ishte një ulje fortë, por ishte një përplasje e helikopterit në një terren tepër të vështirë të veri perëndimit të Iranit dhe konkretisht në një zonë që quhet Azerbajxhani Lindor, që është konkretisht e populluar me popullsi azere. Dhe kjo ishte pa mundu për të shkuar. Ju mund të keni treguar edhe në televizionet të ujtë disa komunika ndërmedjeve ndërkombëtare, të cilat gjithmonë këta janë nga burimet të ardhur nga Irani, edhe vetë terreni ku ambulancat ose grupet e shpëtimit në rastet të tilla kishin të vështirë t'i afroshin. Por kjo është interesante, mund bënd interesante për një vend i cili mendohet që t'jetë i kontrolluar në mënyrë të plot nga qeveria qendrore në Teheran, pra ka një sistem qendror të rrept të mos jetë në gjendje të kontrolloj dhe të gjej se ku ndodhi aksidenti. Pra u deshën orë të tëra dhe ndihma nga jashtë dhe konkretisht nga Turqia, ata arritën dhe t'i kërkonin ndihmë Shtetet Bashkuara të Amerikës, por Shtetet Bashkuara të Amerikës në mënyrë diplomatike u përgjigjen që nuk janë në gjendje për ta ndihmuar për arsye logjistike, mm-hmm. Pra nuk ishin në gjendje të shkonin dhe të t'i vinin në jo në ndim, po të ishin në gjendje të përcaktonin se ku presidenti tyre dhe ministri jashtëm dhe një numër të tjerë titullarësh kishin mendoj se kishin humbur jetën në aksident ajror. Kolonel, kush ishte Ebrahim Raisi dhe pse ai shikoi si pasardhësi më kryesor për tej postit, po edhe si lider suprem në Iran i Ayatollah Ali Khamenei? Ibrahim Raisi gjatë zgjedhjeve presidenciale të vitit 2021 ka pasur një mbështetje shumë të madhe nga Khamenei, nga lideri suprem i Iranit. Ka qenë një nga besnikët më të afërt të tij, nuk shquhet si një nga më të suksesshmit ose më intelektualë, por shquhet si një nga klerikët më besnik të vijës së ardhshme të Ali Khamenei. Ai gjatë periudhës së fushatës së vitit 2021, nga shumë media, që cilët ishin pjesë
pjesë ose propagandonin lëvizjet dhe idet e opozitës, e kishin akuzuar atë gjatë viteve 80 për marrje pjesë në ekzultimin e një numri të madh intelektualësh dhe eksponent të opozitës iraniane. Por zoti Raisi gjatë viteve 2021 në mënyrë shumë të qetë do të përgjigje që unë kam bryer detë detyrë dhe do ta bëj atë më edhe herë nëse do vjet mundësia për të ruajtur dhe për të garantuar sigurinë e vendit. Por mendoj që 62 vjeçari pra zoti Raisi mendoj që të ishte ai pasardhësi një nga pasardhësit e Ali Khamenei. Pasi Ali Khamenei është në moshë 85 vjeçare, ka një është i thyer, ka kaluar periudha të mira shëndetësore dhe mendoi për të zonësuar dhe ky mund të ishte një nga alternativa. Por një pyetje lind se çfarë do të ndodhë tani që zoti Raisi jetën. Për të faktin që Khamenei atje mbetet sërish lideri suprem, ë? Po, lideri suprem, duhet dim një gjë që edhe për dëgjuesi për ta sqaruar me gjithë se zoti Raisi zgjidhet nga zgjedhësit iranian, të cilët në shumë raste janë të kontrolluar, biles në gjatë periudhës së fushatës presidenciale të vitit 2021, një pjesë kandidatësh të ardhur nga opozita apo ose me dorator u skualifikuan dhe nuk u dha drejta që të konkuronin. Pra nuk kemi një sistem të drejtë dhe demokratik siç është në vendet perëndimore. Presidenti i zgjedhur është figura numër 2 dhe nuk ka autoritet të përcaktoj, për shembull, politika zhvillimore të brendshme në Iran apo politikat e jashtme në lidhje me vende të caktuara. Më përpara, këto politika propozohen në liderit suprem të Iranit në mënyrë për të marrë miratimin e tij. Pa marrje në miratimin e tij, këta nuk mund të zhvillohen, nuk mund të zhvillohen qoftë brenda vendit apo jashtë vendit. Pra duhet kemi. Por pikë pyetja është çfarë do ndodhë në të ardhmen. Sipas shumë analistëve dhe qendrave që merren me studime në çështjen e sigurisë dhe mbrojtjes, do unë të përmend një qendër studimesh shumë të dhjuara siç është Chatham House në Londër, thoshte që këto nuk do të kenë ndonjë farë ndryshimi për momentin. Pasi dihet që kontrolli i vendit bëhet nga Ayatollah Khamenei dhe nga garda islamike e cila merret me kontrollin e rreth të shoqërisë iraniane dhe bën atë kontrollin që ne kemi ju e keni edhe diskutuar shumë në mediat tuaja gjatë 4 muaj pati një lëvizje të opozitës ku kishte edhe një grua, një vajzë re humbi jetën nga policia, nga Rahja. Po nga Rahja në një komisariat në Iran, sidomos në Iranin veri perëndimor, ajo humbi jetën nga kjo polici që quhet policia e ruajtjes morale që është pjesë e kësaj. Por konkurenca nuk do të jetë midis anës radikale dhe opozitës, pasi opozita në këtë rast është e lënë më njëan, pasi nuk ka asnjë rol, konkurenca do jetë ndërmjet radikalëve dhe ndërmjet njëri tjetrit se kush të siguroj pozicionin tani të lënë bosh të presidentit dhe të ministrit jashtëm. Kush do të jenë ata? Kjo është ajo pika interesante që po shqetëson edhe të gjithë analistët e ditës mesme. Kush do të jetë ai që do të marrë mbështetjen e Ali Khamenei për të kandiduar për president dhe për të qenë presidenti i ardhshëm i Iranit? Kolonel, për te raporteve të brendshme dhe asaj se çfarë ndodh brenda Iranit, me mjaft interes pritet të shihet se çfarë do të ndodhë edhe në raportet që Irani ka me vendet e tjera, në këtë rast me Perëndimin apo edhe me Izraelin, me të cilin Ebrahim Raisi në javët e fundit të jetës së tij në fakt e filloi zyrtarisht një luftë duke sulmuar pavarësisht se dronët dhe raketat u neutralizuan. Edhe këtu do të vazhdojë të mbetet roli i Ali Khamenei pavarësisht se kush vjen apo Ebrahim Raisi ishte radikal edhe ai bëri ndikimin e tij në përshkallëzimin e marrëdhënieve me Izraelin pavarësisht udhëzimeve që mund të merrte nga Ayatollahu. Ebrahim Raisi ka një pjesë e politikës së ndjekur dhe të zbatuar nga udhëheqësi suprem Ali Khamenei. Presidenti në detyrë që është ish presidenti i Iranit, i cili ka marrë bekimin e Ali Khamenei, vazhdon të jetë presidenti në detyrë gjatë 50 ditëve dhe pas 50 ditëve ata do organizojnë zgjedhjet presidenciale, do të deklaronte që me vdekjen e presidentit Raisi dhe ministrit jashtëm asgjë nuk do ndryshojë me politikën e jashtme në lidhje me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ne nuk do vendosim thjesht në marrëdhënie me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nuk do të kemi një përqasje më të butë me Izraelin, elin për arsye sepse tani kemi zoti Raisi humbi jetën dhe ne duhet të ndryshojmë politikën e jashtme. Pra nuk do të ketë në ndryshim të madhe. Kjo jo vetëm në politikën e jashtme, unë do të them edhe diçka tjetër, por edhe në marrëdhënie me grupet ekstremiste ose ato që siç njihen në gjuhën angleze grupet proxy, të cilët veprojnë në Irak, Siri, Libi, Palestinë edhe në Jemen. Pra nuk do të ketë në mbështetje atyre, mbështetja për këto grupe do të vazhdojë një lloj, pasi kjo mbështetje nuk garantohet vetëm nga presidenti ku është në detyrë, por kjo garantohet nga presidenti në detyrë dhe miratohet në mënyrë unanime ose udhëzohet në mënyrë unanime nga udhëheqësi suprem Ali Khamenei.
Kolonel, faleminderit për sqarimet, gjithmonë është kënaqësi kur flasim së bashku. Ju faleminderit shumë, natën e mirë. Ishim me kolonel Shërim Toci në këtë komunikim të drejtë për drejtë nga Estonia, me të cilin kemi diskutuar zhvillimet më të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithashtu edhe në lindjen e mesme pas vdekjes së presidentit të Iranit Ebrahim Raisi në një aksident ajror me helikopter. Ndryshojmë temën informacioneve tona në vazhdim të tjera zhvillime.